Në prag të muajit të bekuar të Ramazanit, Qendra Bamirëse dhe Humanitare Mbretit Selman, e cila është fondacion zyrtar mbretëror saudit, që tashmë është një mik tradicional i Bashkisë Islame të Kosovës, me konkretisht i Shoqatës Humanitare Bamirëse Bereqeti. Kjo ndim vjen si rezultati projektit të bashkëpunimit ndërmjet Bashkisë Islame të Kosovës dhe ambasadës së mbretërisë Arabi Saudite në Tiranë. E falenderoja zakonisht mbretërinë Arabi Saudite, mbretin Selman, të cilët edhe këtë vit, sikur se në vitet e kaluara, na qëndrojnë pranë me këto ndihmesa që janë të domosdoshme dhe shumë të nevojshme për familjet në nevojë në kryeqytet. E po shpresojmë që këtë bashkëpunim të mirë që kemi dhe me shoqatën Bereqeti do ta vazhdojmë dhe do ta kemi edhe në vitet në vijim. E sidomos tani kur jemi në prag të muajit të shenjtë të Ramazanit, kjo ndihmës sigurisht do t'u alëtson jetën për gjatë këti muaji besimtarve islam.